Mami në kom pas shoqe, tamam shoqe, nuk kam mungu as një sene, jemi atë që unë e kom pun jetë, edhe më së me thirë mamin, me tha mam, qështë të apetene, edhe më tha mami, okej, okay, vazhda. Se cilit person një munga nona, ushqimi nonës, era, dora, zoni, gjithë dhe ditë e kom fështirë. Thire në telefon, vete që shasht, a ka hangër, a ka pi, pa marë parasysh, që shkallon me to, qa presioni të bën, intereso për ta. Nërë përdu me të pytë pak edhe saj përket familje, se së shqit pyta ma herët, po qëta është pak ma ndryshe. E dina që e ki pas një lidhje të tepër të veçantë me mamin tëndë. Edhe dita ditës, sa është të shohim postime në rrjetet sociale kurdo, nuk ka ditë e Zotit që nuk publikon diçka dedikim për ta. Qysh është nuri sënë? Wow, ma ki bo një pytje që mami e ka pas 10 ditë lindjen edhe jam kanë shumë gjendje të keqe. Si di, jam mësu me kanë ofër saj, mi vli gjithmonë ato lule që i ka pas shefa jo, mi ha kalzu suksesin tem, problemet e mija, nuk e di, mami në kom pas shoqe. Tamam shoqe, nuk ka mungu as një sene, jemi atë që unë e kom pun jetë, edhe më së me thirë mamin, me tha mam, qështë apetene, edhe më tha mami, okej, okay, vazhda. Është, ti po e thu që është mirë, grahej edhe vazhdoje. Për që ata jam sot ku jam. Unë e falenderoj mamin shumë, që më ka prunë këtë jetë, më ka bu shumë të fortë, si person. Se cilit person një mund nga nona, ushqimi nonës, era, dora, zoni, gjithë dhe ditë e kam fështirë, nuk e kam bletë. Sidomos kur ka një herë e menaj atë pjesën që kam e bo fëmi, ajo përgdhelja e nonës, ndima e nonës, e di që gjithë mund kam e vujtë këtë pjesë. Kur s'kam e mujtë me thonë që he, kum kalu këtë pjesë edhe mirë jam. Jo, unë edhe kështu pëdu mja uru ditë lindjen, nashta fëmite mi e shojë nëjherë, që gjithmonë nana s'ban më harru, edhe ku do që je, do të me respektu, edhe më ju gjindë ofër. Nëse une, që atë moment që aja ka ndru jetë, nuk i kësha gjindë ofër, une kur vetës tamë si e kësha kojë. Thire në telefon, vete që shasht, a ka hangër, a ka pi, pa marë parasysh, që shkallon me to, qa presioni të banë, intereso për to. Se herë do kur do, kur nuk e ki, ki me kap telefonin, ki me thonë, o zot, që është smujta me thirë, si do mos si nonën, si babën, njëti, njëti raport është. Cili ka qenë ashta momenti më i vështirë në qëtë vjetë që përbjanë, që veç është të ndonë nga jetë dhe nuk, në ashta jo që s'ki me kënë me ndo ato momentet e tua matë mirat, po cili ka qenë i moment që ke thonë, pse s'mujta me thirë ato? Kur jam dalë prej shpisë me jetu vetë, që kjo është pjesa që unë nëse kom tira ato në telefon, me thonë që mami jam do dalë vetë, me jetu vetë, që është me vepru, që është me reagu, që është me pagu një qiro vetë, që është me bo bukën vetë, po është që është zoti që e kam një, që e përmena shu që në temë të ngushtë, semërën, që më rrenë ofër, edhe shpresoj që e kam të njëtën, për një me mërzit nga shumë cërë për lana me të, edhe hiqë ma lartë se dje e më për lo, për qëto që është je. Nuk më ka ndodhë në herë më mërzit që atë shumë për një shu që se ajo të ke fundit më ndryqë disponimin, ajo e ka gjendjen si temën, që nonën e ka me kancer, e di se sa është e rëmë për të, që ata kom qef mos më ju largu, që ata e thash si mesaj që nonës së rej ofër, sa të shgjall, se kër nuk e ki gjall, e di që është sen i maj kesh në botë që më ndodhë. Unë e qona e mërzitshme, mërzitna kur të flej, mërzitna kur të ha, sidomos ka herë që më merë mali me hangër bukë të shpisë, unë që 1 vjet e 5-6 muaj, nuk di që është me hangër së ofërë në shpe. E para më nësa është të eronë. Për të kanë që një familje të madhe e kena pas, jena ullë në sofrë, kena hangër, Ramazani është shumë i ronë pa ta, vitjeri, pajrami, krejt fesat, sidomos ditë lindjen që e ka pas dje, bile u mërzita shumë se sa herë du më shku të vori nonës bjen shi. Aden edhe e thoma atë menimin tem që aden ma më së mërzit, më së mështi më së me ardhë, se kër po bjen shi shumë për në mes po më i më shku, me nejt, më ullë, me full, me ta,
Edhe dia të shku me motrën tam, thashtë qëre vre, po pjerë shi. Ate nuk mujta me najtë. 5 minuta najta, e urunat lindjën. Qëka të jetë akonisht kërë shkanë? Për kretë se këto bisedat, mundën mi ditë veç ata që e kam përjetu si sanë, dhe veç ata që nështa vazhdojnë me shku në gjithë ditë lindje, në gjithë fest, të familjes që shkojnë e bojnë që sanë, që fatë këtë seshtë ka njëra që nuk e bojnë, edhe nuk më i kuptu qësh nuk e bojnë, po qëka fletë? Unë gjithë sanë e flasë, edhe ka njëherë kishë, se e adi përgjigjen që kishë mujtë me matë tonë, bëden. Disponona, i kalzoj që akon botë të nditën, që akon kam pas. Zakonisht ditë të këshijat mjatë, nuk ja kalzoj, nuk du me e mërzit, se e di që aja e njën edhe e di që unë e kom gjithë mono mrapa vetit. Adin që ka njëherë qaq mërzit na, sa që e njën një hije që e kom ofërt, që ma jep një energji pozitive, nështë edhe te e ke përjetu që të sen, se e di që edhe ti je në qatan me mu, edhe se di, i loqin më të mire këm gjithë ajo. Ose herë mërzit në shumë, gjithmonë shkajta ajo.